të dyre në ditë, atëherë i thajt lullja dhe i bjen petalet. Dy herë në ditë? Po. Unë se dhja, unë e kam ujtur vetëm një herë. Si i bëhet tani? Unë kam dhe lullet tjetër si ajo, edhe u jis dy herë në ditë edhe ajo rritet, bet akoma e më e marrë. Ja, kjo është Ermela që më mëson mua si të ujis lullet. Të bëri Ermela, ditën e parë që erdha unë këtu, më dha një vazo të bukur edhe unë e kam në shtëpi tani. Tani dhe unë Ermelës, po s'ta mori kjo era e madhe, Ermela, mund nga bjeri në një gjë në kokle ndërkohë që fulë kjo era? Po. Mundem, jo? Po, mundem. Po. Vetëm po ishëm në një stre. Në stre? E po unë si hidot, edhe se ka erë të madhe dhe frikë mos ta bjerë ndonjë gjë në kokë, pa treguar që kjo është, kush është kjo Ernela? Zona Çure. Çka ka qenë Zona Çure me zemër? Zona Çure ka qenë ka qenë kryetarja e fshatit. Po që ke të drejti, ashtu thëmë dhe unë. Zona Çure ka qenë kryetarja e fshatit. Tani fshati ka ca zonja dhe tjera kryetare. Nuk ka Zona Çure me cilën mburen. Ka ca zonja që bëjnë djathë, si Arlinda. Ka ca zonja që bëjnë domate, si Hortenza. Dhe ka ca zonja, si mami jot, që ka emrin mami Ela, e cila na ushqen me djathë dhe domate. Dhe unë kur vi këtu, do të tregoj një çik ne ku hamne të dyra, kur vi unë këtu, hajte një çik, ku vemi hamne të dyra. Patat dhe ribat e patave. Ja, këtu. Këtu ham djathë dhe domate dhe petova që na i bën mami Ela. Dhe kush e sillën këtu vetë tavolinën? Unë dhe mami. Ermela. Kjo është kënaqësia e rapeve, e repeve të zborit. Që sot kanë erë të madhe dhe po na marrin me vete. Po zakonisht nuk ka erë, ka vetëm të sirim azojsh. Ermela, pse ka ka shumë të sirim azojsh këtu? Ka sepse këta janë repe dhe repet dhe zoti ju ka vënë zoqve që të rinë në repe, që të bëjmë folet e tyre. Po, gotave, ku i ka thënë zoti të rinë? Në për qytete dhe fshate. Gotave dhe zonjave të tragjasit që doja të regoj sot, të shqiptarë të mrekullushëm, sepse të mrekullushëm janë ata njerës që e bëjnë të tokë të këndoj, si që këndoj në repet e izvorit. Tani jam me një tjetër zonjë Trajgjasi. Arlinda, ti je zonjë Trajgjasi apo vajzë Trajgjasi? Unë jam nusë Trajgjasi. Po që është kjo punë? Të gjitha... Shiko, me gjitha të ngacmimi im, se më morën ferat bluzën, ngacmimi im ishte që të tregoja Trajgjasin që ka hajë shumë zonja. Por, një vënd që nusët e veta i ka bërë të drejtojnë, pa tjetër që është një vënd zonjash. Ashtë ngellet. Unë me Arlindën jam njohur nga djathi. Vi, blej djathë të ti, ma dje nuk është të kretë që blej dhe hirë, të lash pa hirë. Po. E dhe më kënaq shumë, por të kam parë vetëm bagjon gjithmonë, dhe më kam bërë për shtypje sa të pasër e kishe. Po. Tani doja të më tregoj edhe ku i merë ti qumshin, dhe kurin delet e tua. Delet e tua. Delet e Arlindës. Po, gejnë e regullë. Delet tona rrinë në natyrë, të themi.
janë shikullosi në natyrë. Janë të zonës këtu të Trajgjasit. Ja, pas kemi dhe një qinq të vogër. Janë betë fjalë për zonën e Trajgjasit. Të Radhimës, të Dukatit, Logorajit, zona e Karaburunit. Të gjitha? Po. Që ju rrëmbullojnë me punishtë, dhe me thëndë. Të gjithë krumbullojnë qumshin të këti, gjithë zona? Po, gjithë zona. Edhe dhi, besoj? Edhe dhi, po. Më tepër të zonës e Dukatit, ose edhe të Karaburunit, Ravena, po, zona mirë, dhe. Një zonë që kanë baruar, përse kanë baruar linda? Teknologi ushqimore. Teknologi ushqimore. Të pasin. Kur studioje, të shkon të vëmendje që do ndishe me një furgon, jo. Vite dhe dele të Trajgjasit? Në fillim jo. Pastaj, na erdhi, duke qenë se edhe burri punonte në sektorin e Bulmetit në Itali, në punishte, vendosëm që të bënim këtë punë. Kur e nisët? 12 vite më parë. 12 vite më parë? Po. A të bëhë, nuk është ka që kollaj kjo gjëja që shikojmë aty, nuk unë gritë nga një dine në oborin e shpis? Është nisur shumë pak atje në oborin e shpis që ka arritur është bërë punishtja tani. Të gjithë kanë fjale më të mira për ty. Janë të pastër, janë të kujdesshëm, nuk kanë kohë nga asgjë. Po si ja bën ti, 24 orë punë? Paka shumë, në mos 24, 12 i bëjmë. Kështu, është puna, është përgjegjësia, është punë që ajo kur vjen në sezoni që është ka një impenjim. Dhe duhet përderisa i e futur të bësh një gjë ose bëje ose mos e bëj fare. Kur erët nga Italia, e dini që do bëni? Kishin ardhur me këtë ide? Kishim ardhur me idenë për të ngritur për punishte, por e nisëm donim të bëni me mozzarellën, të sillnim atë tradite. Ku ishte tu në Itali? Në Treviso. Në Treviso? Po. Edhe duke qenë se bashkëshorti punonte në punishte atje dhe menduam se atëherë nuk ishte se njihej shumë mozzarella në zonën tonë këtu dhe vendosëm që të bënim atë gjë. Pastaj më vonë futëm dhe tradicionalin, se si do që tjetë jemi të tradita në shqiptarës. Jo, kjo është e bukura që... Po mirë, këti djathin burë është nga Trajgjasi? Po. Tokat janë të familjes? Toka ku është ndërtuar punishtja, po. Pastaj kulotat janë të vetë... Të gjithve. Kulotat janë fermerve, janë të gjithës. Po. Si të besuan ata që erdhën pak a pak të solën, apo kanë interes? Është interesi që të bëndë besosh? Kemi krijuar besimin, vit mbas viti e nisëm me pak, bënim likuidimet, gjë që u ka ndodhur në vendet tjera që punonin dhe nuk merrnin lekët, se qëndron kjo pjesë. Edhe fituam besimin. Ka më kthim pas tani Erlinda? Jo, tani jo, në këtë pikë jo. Për shembull, nuk lodhesh ndonjëherë thua të vij në drejtë të kthehemi në Trevizo prapë? Jo. Absolutisht jo. Puna ka vështirësia si bëhet fjalë, po që për të kthyer mbas jo. Të paktën në këtë pikë ku ke arritur s'ka më këtë mbas. Vetëm para. Çka ka para? Mendoj më mirë. Nuk e frikë për shumë tani pandemia, mungesa e... Frikë ishte. Ditët e para ishte shumë frikë. Dhe me thënë duke qënë se ne jemi sektori që duhet të jemi në punë. Duam apo s'duam ne ishim të detyruar për kontratën që ketë lidhur me fermerët, me çdo gjë është bulmet, nuk tërhiqesh dot mbas. Ditët e para ishte e vështirë, pastaj me kalimin e u ambientuam, morëm dhe masat tona, kuptohet, si atjet e punishtja që ditët e para të gjitha, edhe në pikat e grumbullimit, ku grumbullonim qumshin. Pasi ne nuk është gjithë qumshi që vjen në punishte, bëjmë grumbullimin në për pikat e grumbullimit dhe qohet atje. Kur të shëftë me të furgonin, po. E të thëmë bravo për të gjitha. Qa ka këtë Trajgjasi që s'ka vetëm bishin e mirë, që nuk ka vetëm qumshin e mirë, që nuk ka vetëm domat e mirë, po ka këto zonja atë mirë, kaq të zonja. Qa ka këtë Trajgjasi, apo ku do e kështë bërti? Është vëndi, është toka, deti, kemi kushtet për të gjitha. Kemi të gjitha, janë nuk përbluam. Kjo dhe nasoli, duke parë se në vëndin të toni kishim të gjitha, u drejtuam edhe erdhëm këtu. Edhe nuk bërë, jo mirë, po ti ke bërë kaq mirë, sa u shtofshin ata si ty. Apo zdo në konkurenci? Këtu jo. Këtu jo, diku largë. Diku